Deputeti i Partisë Demokratike Deshnor Sula në një intervistë për ABC News komentoi situatën e tensionuar në parlament, ku prej disa javësh deputetët mbështetës të Sali Berishës kanë shkaktuar kaos, duke penguar zhvillimin normal të seancave. Po unë shpreh keqardhjen për situatën në cilën ndodhet parlamenti shqiptar. Sinqerisht, kjo është një koordinim, paktën në kuptimin në largësi të paleve, edhe të majorancës dhe të opozitës, të cilat krijojnë të tension. Edhe unë mendoj që gjithë qëllimi të dy palëve është të krijojë tension. Një deputet, dy deputet, të cilët bëjnë akte po themi dhune, po pjesa tjetër pse përjashtohet? A më kupto? Ky është problemi, ka rrit tensioni deri në një pikë, të cilët është pakthim. Dhe unë këtë e shikoj, si shqetësim, biles kam dyshimet e mia që edhe data 2, kur është mocioni me debat, do ketë tension. Lidhur me braktisjen e PD-s për herë të parë në këtë mas nga aleatët opozitar, Sula u shpreh shqetësuar mbi situatën në parti. Sigurisht, situata e opozitës nuk është një situatë e dëshiruar nga të gjithë demokratët, dhe kjo tani ka të thosha përgjësi, të gjithë aktorët politikë janë të kampit të djathtë dhe të opozitës në tërsi, dhe i lindet drejta pasaj që me partinë më të madhë opozitarit, që është Partia Demokratike, të bëndë aleanca si pas duke kalkuluar të gjithë votat e tyre tani edhe për prishpërit e 2025-ës. Deputeti i PD-s u shpreh se shpreson që gjykata e apelit në 3 mars të marrë vendimin për vullën e PD-s pas një presion. Kjo drejtësi duhet marrë një vendim edhe nuk duhet putet nga asnjë presion kushdo qoftë, kratë majt, kratë djatë, të ekzekutivit, apo të partisë demokratike, të opozitës, apo kujdo elementi tjetër. Rëndësishme kjo vendim tjetë baza ligjore dhe kjo vendim tjetë një vendim i drejtë dhe një vendim i cilit dhe të hapi rrugë që të unifikimit të opozitës. Ai që zdo të pasaj të unifikohet, ai që nuk do që të bashkohet në opozitë për bashkët, atëherë ka agent individuale, nuk ka agent do të thosha për demokratët dhe për të mirën e shoqërisë shqiptare. Sula pranoi se opozita nuk ndes shpres edhe me të ashtu quajturin revolucion nga Berisha. Deputeti tha se ai nuk do të marrë pjesë në protestën e thirrur nga Berisha në 3 mars, ditën kur gjykata vendos se kush do të drejtojë Selim Blu.